Grazie, von di punas. Jo, s'ka gjë ulur, ulur, s'ka gjë ulur. Përshëndetje, zonja kryetare. Quhem Ilir Fejzur apo? Vetëm të lutem, afroje pak mikrofon. Ekselenca juaj, zonja kryetare, përshëndetje. Po gjithashtu njëkohësisht me të njëjtën lëtat dhe konsiderat për zonjat e tjera, pjesëmarrëse, komision, nderuar zoti kryetar, nën kryetar, nderuar pjesëtarë të tjerë të komisionit. Quhem Ilir Fejzur Rapaj, kam lindur në datën 19 prill 1972 në Vlorë, aktualisht si përmarrës. Ju sot jeni thirrur nga Komisioni Hetimor për shërbimet publike të sterilizimit dhe të check-upit në shëndetësi në cilësin e dëshmitarit. Ju bëjmë dije se në enjë 16.1 e ligjit numër 8891 da 2/5/2002 për organizimin dhe funksionimin e komisioneve hetimore të kuvendit të ndryshuar përcakton se Komisioni thërret dëshmitar për të sqaruar rrethana të ndryshme që lidhen me çështjen sipas rregullave të parashikuara në kodin e procedurës penale. Në zbatim të nenit 360 të kodit procedurës penale dhe nenit 16 të ligjit numër 8891 datë 2/5/2002 për organizimin dhe funksionimin e komisioneve hetimore të kuvendit i ndryshuar, keni përgjegjësinë ligjore për thënë të vërtetën. Në zbatim të nenit 360.2 e kodit të procedurës penale, para fillimit të dëshmisë duhet të betoheni. Unë do lexoj deklaratën e betimit dhe pas deklaratës betimit me mikrofon ju lutem do thoni betohem. Betohem se do të them të vërtetën, të gjithë të vërtetën dhe të mos them asgjë që nuk është e vërtetë. Betohem. Faleminderit. Në zbatim të pikës 2 fraksion 3, të nenit 16 të ligjit 8891 datë 2/5/2002 për organizimin dhe funksionimin e komisioneve hetimore të kuvendit të ndryshuar, keni të drejtë të kërkoni ndihmën në një mbrojtës ligjor të zgjedhur, pra avokati nga ju për këtë seancë dëgjimore. Më është thënë që juve keni ardhur i shoqëruar nga avokati. Ju lutem qofse prezantoheni. Avokat Ardian Lega. Me licencë? Me numër licencë 444. Duhet nipti? Duhet numri niptit? Nuk besoj që ka nevoj, po ju lutem të lini një kopje të licencës tuaj tek sekretaria para se... Pa tjetër, unë u prezentova edhe pak më përpara. Nëse më jepni fjalën vetëm një minutë për të sqaruar... Jo, se kam mbaruar akoma pjesën e partë, lutem. Yes. Do sqaroni çfarë pozicionin tuaj, apo të... Se s'kam mbaruar akoma pjesën e partë të... Okay, faleminderit. Gjithashtu në zbatim të pikës 2 fraksion 3 të nenit 16 të ligjit numër 8891 datë 2/5/2002 për organizimin dhe funksionimin e komisioneve hetimore të kuvendit të ndryshuar, keni të drejtë të bëni një deklaratë paraprake të kontestualizuar lidhur me objektin e pyetjes. Pra, ligji ja u jep të drejtën e deklarate të kontestualizuar vetëm për këtë objekt. Pra, ju, përfshirja juaj dhe roli juaj në koncesionin e sterilizimit. Nëse keni një deklarat, atëherë mund të bëni. Ose pastaj kalojmë direkt në pyetjet e dëshmitarve. Kishit diçka juve, zoti Leka, për të shtuar? Po, ndoshta në vëmendje të komisionit. Ndoshta është rasti i parë, ndoshta e them, që juve po merrni në pyetje në formën e dëshmitarit. Po, ndjes. Po merrni në pyetje në formën e dëshmitarit, një person i cili është i pandehur, procesi i cili sapo ka filluar në gjykatën e shkallës parë për korrupsionin dhe krimin organizuar, dhe atje ky ka si të thuash emrin e personit dhe të cilit zhvillohen hetimet, është marrë me statusin e të pandehurit. Dhe ndoshta në rastin konkret do duhet që të kihet parasysh një procedurë që dëshmia e këtij shtetasi përpara parlamentit edhe përpara komisionit do të kishte përjashtim nga rregulli që ky të ketë detyrimin të thotë vërtetën apo jo, jo për shkak të personit, se ky ka ardhur këtu me vullnet për të thënë vërtetën, por për shkak të procesit penal në të cilit ndodhet. Pra, një i pandehur nuk mundet që të ketë detyrim për të thënë të vërtetën. E para. E dyta është fakti që
A do të përbënte një shkelje procedurale për procesin penal dëshmia e këtij personi për ato çka do të thotë këtu që lidhen në mënyrë të drejtë për drejtë gjithmonë me procesin penal, po flasim për atë pjesë për cilën un jam. Dhe e treta është që a është ky i detyruar që të shpjegoj këtu përpara parlamentit gjëra për të cilat gjykata do të ketë një frenim për t'i deklaruar përpara si thua mediave, komisionit apo ku diun se çfarë. E shpjegoj këtë për shkak se ne në përfundim të hetimit që kemi pasur me SPAK-un, kemi firmosur një deklaratë ku jemi të detyruar që të mos përhapim asnjë nga informacionet që ka dosja, pjesët të cilave është edhe deklarimet e të pandehurit që në rastin konkret këtu përpara jush është dëshmitar. Këtë doja ta bëja me dije komisionin, pastaj komisioni është ai që do të marrë vendim, ne kemi ardhur me vullnet për të folur, për të thënë gjithçka, jo natyrisht jo unë, po vetë personi, po këto janë problematika për shkak të veçantësisë që ka ky si dëshmitar në këtë proces. Zoti avokat, faleminderit. Thjesht për informacionin tuaj, nuk është hera parë. Ka edhe në Komisionin Hetimor për Timsin, ka qenë njëri prej dëshmitarve, Ervin Muça, drejtori i IT-s, pra i cili është marrë dëshmitar në të njëjtat kushte, dhe në këtë komision, para disa ditësh, është marrë si dëshmitar edhe i zëvendës ministri i shëndetësisë, zotit Klodian Repaj, është identik në të njëjtat pozita dhe kushte si zoti Ilir Rapaj. Pra, është marrë leja nga organi i akuzës, do me thënë dhe kemi ndjekur të gjitha procedurat. Ne nuk po marrim të pandehur këtu, ne kemi marrë një dëshmitar për të kryer një hetim parlamentar që është i pavarur nga hetimi penal që po kryen që po kryhet paralelisht. Mundet të duket sikur ndërthuren apo mbivendosen me njëra e tjetrën, por ashtu sikur se ka ndodhur dhe në rastet e tjera, ka detyrimin pra për të paraqitur para këtij komisioni dhe sigurisht bazuar edhe në kodin e procedurës penale për të thënë të vërtetën. Gjykata kushtetuese është shprehur se procesi penal nuk përbën asnjë pengesë për punën e komisionit hetimor. Dhe po ashtu, gjykata kushtetuese ka thënë që kuvendi nuk ka detyrimin madje as të marrë mendim prokurorisë në vendimin e fundit pra që ka marrë për të thirrur një dëshmitar dhe as për përmbajtjen e deklarimeve. Besoj që isha e qartë dhe ashtu sikur se edhe me dëshmitarët e tjerë, unë do doja që të vijoni me dëshmin e... Pa tjetër, po unë ledzova ligjin, ledzova edhe vendimin e gjykatës kushtetuese.